që një nga surprizat më të mëdha të listës së Partisë Socialiste është lista e Tiranës dhe kreu i listës së Tiranës, që është pikërisht nga inxhiniera mirënjohur tashmë Luljeta Bozo, të cilën unë kam kënaqësinë ta kem të ftuar në studion për pjesën e parë të emisionit. Mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëserdhe Luljeta. Doja Bozo, kënaqësi që ju kam në studio dhe ju uroj një fushat sa më të qetë së pari, sepse duke trajtuar fushatat gjatë gjithë këtyre zgjedhjeve të vitit fundit, kam konstatuar se fushatat shqiptare nuk janë asnjëherë të qeta, po shpresoj që ju të sjellni njërisi ndryshe. Nuk kam dyshim që ju do ta keni, po shpresoj që edhe pala kundërshtare në raport me ju të jetë më e qetë. E shpresoni edhe ju këtë? Të shpresojmë, po kjo në fushatat, jo këtu në Shqipëri, po në gjithë botën, kështu bëhen, kacafyten. Sepse duhet secili të mbushë mendjen sa më shumë pasuesve të vetë ta votojnë që të fitojë. Ajo dihet, është një gjë normale që ndodh në gjithë botën. Po. Po diku ndodh me tone më të qeta, me argumenta, me kulturë, pa sharje, pa fyerje, pa denigrime. Tashi ne jemi edhe një qik mesdhetar dhe jemi një qik gjak nxehtë dhe vonë kemi hyrë në këtë punën se 50 vjet ishim të shtypur. Jo, thoshte partia mbaron të punë, s'kishte më diskutime. Kurse tashi janë të lirë njerëzit të flasin, të bëjnë, por unë mendoj që duhet të flasin gjithmonë me argumenta. Pra, dhe argumenti dhe fakti është shumë kokëfort dhe janë mbushmë ndin kujdo, edhe ati që mund jetë. Je përgatitur për çdo lloj fushate? Deri tani si po duket? Unë deri tashi unë kam përshtypjen jeni një nga kandidatët më atipik që ka paktën një orë. Ne ishim mësuar në fakt me energjinë jashtëzakonshme të Berishës edhe në moshë të madhe, por nuk kemi parë një kandidat tjetër në moshë të madhe që të jetë në i pranishëm në fushata zgjedhore. Ju si po e shikoni këtë përvojë të re në të jetës suaj? Është për herë të parë që më ndodh kjo në jetë që të merrem me kështu me politikë si marr asnjëherë. Por mendoj që fushata duhet bëhet nga ana ime njerëz, se nuk e di çfarë bëjnë të tjerët. Do jetë shumë e qetë, do të jetë një fushat që pse unë pranova të jem domethënë ftesën e kryeministit ose të kryetarit të Partisë Socialiste që të jem kandidate për në kuvendin për deputete, çfarë isha ajo që më shtyu një dhe çfarë mendoj unë në këtë katërvjeçar, në qoftë se do zgjidhem, gjithmonë çfarë mendoj unë që mund të ngrej probleme në kuvend të cilat shqetësojnë me të vërtetë shoqërinë shqiptare dhe duke pasur ndoshta përvojën shumë të madhe, se kam 56 vjet që punoj. Është një përvojë shumë e gjatë jetësore dhe kam punuar me njerëz, se është tjetër, mund të kesh 56 vjet po punon në një punë që është mekanike, apo me njerëzit është gjithmonë shumë e vështirë të punosh, sepse secili ka mendjen e vet, ka domethënë duhet të djesh çelësin që të hysh në mendjet e njerëzve dhe ti bësh për vete. Kështu që këtë aftësi them që e kam, se komunikoj shumë mirë me të gjithë njerëzit. Dhe mendoj që me i di hallet e njerëzve, se kam shumë kontakte. Me që jemi të katëfësia me shumë gjasa edhe për shkak të pozicionit tuaj në kryet listës, ju do t'jeni deputete dhe do duhet të komunikoni dhe me kryetarin e Partisë Socialiste, nuk po them kryeministi, sepse zgjedhja do të tregojë nëse ai do të vijojë me kryeministin apo jo. Shumë e shprehen se kryeministi është një tip i vështirë dhe edhe në komunikim. Juve si është dukur, zonja Bozo, në komunikimin që keni patur me zotin Rama? Unë kam pasur gjithsej një komunikim të gjatë në kohën e tërmetit, që ishte rreth 20 minuta se mbaj mend, ku më ftoi vetë në kryeministri për të shkëmbyer ose për të marrë mendime se si mund ta zgjidhim situatën. Ishte shumë situatë kritike, kemi jetuar të gjithë. Dhe unë në atë takim, se nuk e një fjasë, opinionet për njerëzit dhe t'i japësh vetëm kur punon. Kur punon me të e merë vesh që karakteri ka, si sile, si bën, e të gjitha. Do më thëni, ke një opinion të bazuar në bi fakte reale. Kështu, unë e kam njëtur vetëm nga veprimtari që janë dhe në për televizione, se s'kam qenë asë njerë, se jam antare asë një partije, asë e Parti Socialiste nuk jam antare, asë njerë s'kam qenë në basë nëndjetës. Dhe në ato takim të parë, unë vura re që aqë një gjysëmore sa ishte, a i më dëgjoj me shumë vëmëndje,
Nuk më ndërpreu asnjëherë. Që thoshin që s'le të flasësh. Mua s'më ndërpreu asnjëherë. Dhe çfarë mendimesh i dash që mund të zgjidhim imediatisht situatën dhe pastaj për më vonë? Ai mori në konsiderat dhe që javën e parë në komitetin e shpëtimit që ishte, nuk e di si ishte, që u ngrit, i parashtroi më njëherë dhe i vun, filluan i vun më njëherë në punë, jo se Luljeta ishte erë nga qielli. I mori në konsiderat se ishin mendimet e një specialisti dhe të argumentuara mbi fakte, nuk flisja kot. Po, i qartë. Kështu që unë ky është takimi i parë që kam pasur. Po takimi i dytë që ju bëri propozimin dhe si u bindi? Pra, çfarë në çfarë mënyrë u bëri propozimin që ju bindet që është një detyrë që duhet pranuar? Në fakt mua më bind në dy gjëra. Po. E para ishte një dëshirë e njerëzve të njohur të panjohur, më shumë të panjohur se sa të njohur, të cilët mbas tërmetit të 26 ndorit, që unë nuk e di se si i qetësova njerëzit, por faktikisht i qetësova njerëzit, se i qetësova njerëzit që nga dalja ime parë televizive, pranova të shkojnë në gjithë televizionet, për të thënë sa më shumë mendime dhe për të përgjigjur sa më shumë pyetjeve që kishë njerëzit. Një javëreshë unë kam qenë pa pushim në gjithë televizionet që ka Shqipëria përveç atyre lokaleve. Dhe bëtë shumë mirë. Po, besoj se bëra mirë, sepse bëra detyrën time si qytetare dhe si specialiste që ne nuk ka pse të panikosë njerëzit, duhet të kuptojnë ku jetojmë, që është një zonë e cilë gjithkohon do të ketë vibrime lëkundit të këtila, jo të kësaj natyre, këto janë periodike për një periud kohore më gjatë, a shëtë ka nevoj të akumulojt energji, janë studimet të sismologëve që hynë më në brëndësi, se për shumë të ashti janë shumë të çuditshme që këto tërmete janë shumë të sekta. Nuk i kemi pasur nga studimet e më pashme të parashikuara që ishin 5 km, 7 km, janë shumë të cekta. Shlirojt energjia dhe e vuan ajo zone që është rreth vatrës, me njerë. Këto janë punë të specialistëve që janë sismologët. Dhe bas kësaj qetësie që i dashur njerëzve, do më thënë bas janari, gjithë janari unë kam shkuar pa pushim, kushdo që më ka thirur, nuk kam parkur edhe se kam zakon që të qikoj, kush më telefonoj. Razile unë e vë në vesh me njerë. Ishin njerë si kishin halë, që doni të qikoja shpinë, nuk hynin në shpisë, kishin asin siguri, pos në erdi Luljeta, pos në erdi ingjinerja, ne nuk futemi në shpinë, do më thënë një besim të verbër, mund të them në thojza, që ishe kryuar nga qetësia që i kisha dhënë. Dhe unë kam shkuar pa funksisht në Tiranë, në Durus, në Golem, në Thuman, në Lezhë, në Bubqë, në Kruj, Fush Kruj, dhe në gjithë të zonat që ishin prekur shumë nga tërmeti, kush më thiri, shkova. Nuk i njifje farë, asni për atyre. Dhe nga këto vizita, përvesh që qetësova njerëzit, edhe bashkunova shumë edhe me institutin e ndërtimit, që ishte Agroni, që u bë për ndjes pasiku shumë shpejt, nga Covidi, në mënyrë që ti, ato përshtypi që kisha, ose unë isha një personë, a i është institucion, a i e vinte në fundë-fundit të vullën. Në banë përgjësin ligjore. Edhe në banë përgjësin ligjore. Kështu që kemi diskutuar dhe kemi bashkunuar me Agronin. Shkret, po, e kam fjallet që në basë muaj të parë, që ishte 10 janar, unë nuk gudzojnë e të dinja se unë dalë bëj 10 km që në 5 mëgjes e 5 në darkë, po në mëgjes ose dhe në mbrëmje, do të akonje pa funësish njerës të cilët ndalonin, më thërisin kush Luljeta, kush ingjinerë, kush profesore, s'ka rëndësi, kush shoqe, kush zonjë, nuk ka rëndësi, po të tërë, shumë njerës nuk i një fjafare, që vetëm më jepnin urimet dhe falenderimet pa fund që i kisha qetsuar dhe që shperin një dëshirë, që thoshin, këshu njerës si ty duham të kemi në drejtim. Kështu që kjo ishte një dëshirë e një masat madhe njerëzish të panjohur që si një ofare. Kjo ishte një indicje edhe për të pranuar propozimin. Për këtë, për thëmë, kjo është arsye parë. Dhe arsye dytë ishte që, do më thënë, nga ana e kryeministrit, nuk e di, dhe ndoshtë edhe nga gjithë të tjerët, kisha një vlerësim shumë pozitiv dhe e donin që të pranin time që të ishte si deputete. Dhe është dëshire këtilë që mendojnë që unë mund të bëj diçka, të kontribuoj për diçka në kuvendin e Shqipërisë, ta pravojnë një sfidë. Një sfidë. Në fakt, tani janë duke në ndikë dhe besoj edhe një pjesë madhe e pensionistëve, vetë kryeministri ju ka quajtur si përfaqësuese e tyre.
Kur të shkoni nesër në parlament, profesoresh, çfarë mund bëhet më shumë për pensionistët? Ju e dini, jetoni në Shqipëri, pavarësisht se ndoshta me të ardhmen jeni më mirë se sa një pjesa ndërmuese e pensionistëve shqiptar që marrin 150.000 lekë, 200.000 lekë apo edhe 250.000 lekë, po është shumë e vështirë të jetohet me dinjitet me këto para. Çfarë mund bëhet më shumë për pensionistët sipas jush? Tashti me aq sa kam 4-5 ditë jam këto. që mendoj që mund të bëj diçka. Po. Edhe me qenë se i takoj brezit që dalin pension, se unë s'kam dalë në pension, do më thënë, unë jam pensioniste, po kam 28 vjetë i punoj mbi pensionin, kështu që vazhdojt jem aktive gjithkohon. Po unë mendoj që për pensionistët e përveç që duhet gradualisht si pas mundësive financiare, se të shi unë mund të dalet i temë, do t'i dy fishoj si, do t'i dy fishoj si studi. Pensionet, në qëfë se ti s'ke kontribute, dhe në qëfë se ti si shtetë nuk ke mundësi të kompensosh një pjesë të këtyre, sepse janë ndërmarje që i kanë punësuar, kur i kishin punësuar, dhe kontributet e vetë personit. Dhe me ato kontributet që i e pensot, ato pensionet deri në atë nivel, se dikur kontributet ishin kretë tjetër, do më thënë, pensioni ishte afërsisht e 70% e rogës, jeton të njeri jo. Të shi me ato pensionet shumë të ullëta që janë në përgjësi, që janë rritu nga një qikë, po prapë nuk janë atje ku duhet jenë. Kjo është një anë që do të shikoj qeveria, si pas mundësive financiare dhe si pas reformës që ka bërë për pensionet, kjo qeveri, ka bërë një reformë shumë të mirë, sepse kontributet nuk janë të gjitha njësoj. Dhe më thënë, ka një pjesë të mirë të popullësisë që jepë kontribute shumë të lartë, sepse me rogë të lartë. Ka një pjesë tjetër të popullësisë që jepë kontribute shumë të ulta. Dhe i bie që të marrë një pension minimal, mizerabël, që nuk jeton dot. Me reformën e pensioneve, të paktën, këta që, dhe më thënë, është vënd një, si të thuash, një bazojt një logikë të këtilë, kontribove më shumë. Dëmarësh më shumë, kjo është shumë e drejtë. Pasë e ta që nuk kam plëtsuar vjetërsin, ose kanë dalë para kohë në pension për arsujet të ndryshme, dhe nuk marë, ata marë një pension socialt, si që kanë dhe vëndet të tjera, dhe në Greqia dhe Italia e djetë. Për e rëtë parë ka nërë në këtë qeveri që kaloi, do më thënë kjo qeveri që është aktuale. Po kjo është një ranë, anë ekonomike. Ka një anë tjetër që ne, pambarësisht që fëmijët kanë ikur në emigracion, po themi, se kanë ikur. Ata janë më keqë, ata pensionistët që kanë fëmijët jashtë, ata që i kanë këtu, ne akoma familjen e mbajmë. E kemi të lidur akoma? E kemi, do më thënë, nuk shumë rallë, edhe rrasët që jemë ka njerë media, nga që janë gjera jashtë logikës tonë, që për shumë të bjerë djali me qëmage kokës, babajt e ku dionë, janë gjëra shumë sporadike, nuk janë ato që përbëjnë në shëqërën shqiptare. Ne jemi të lidur në familje. Dhe si do që tjetë, s'ka fëmi që ta lërë prindin që të vuaj për bukën e gojës. Nuk ka. Jo, nuk diskutohet kjo, por që të ketë një jetë më dinjitoze, pensionisti ka nevoj për një shkullje, por... Unë mendoj që ka një... Pensionisti ka vojtin më të madhe, nuk e ka që s'po merë para, pa vojtin më të madhe ka që kanë gjelur inaktiv, pasi gjesë, ka qenë në punë, edhe delë të shi me njerë i duke si kush në boshlëk. Dhe më thënë, ne kemi mundësi të organizojmë gjera të tila, që a i të ndihë vetën akoma të dobishmë në shoqëri, dhe për atë pak kontribut që jebë, ndoshë mund të marri edhe diçka. Edhe diçka. Dhe ka shumë gjera ku ne mund të shfrytëzojmë këtë eksperiencë shumë të madhe të pensionistëve, të mëndi që kanë, të kuptojë të ata që janë në gjendje për këtë punë, që ti aktivizojmë në fushat të ndryshme, kemi për shumë pensionistë që kanë që janë ingjinera të shkëllqyër. Të shkëllqyër. Nështë ja i kam betur në pension dhe nuk ka mundësi që të kryoj firmë vetë, ndërtimi. Edhe nuk ka dhe qef që të shkoj në një firmë ku komandon dikush që të di thotë bëj këshu, kura i e di që ajo punë zbëhet. Nuk shkel mbi profesionet ti. Ka rase, ka shumë rase që ne kemi mundësi këta të aktivizojmë. Për shumë rase, i tërmetit ishe ideal. Që ti merë, se këta këshin provuar mbi kurizën e tyre të gjitha këto, edhe tërmetet, edhe përmbytjet, edhe kisi tira natyra dhe i këshin zgjidhje shumë të mira. Dhe më thënë, ti e merë këtë grupë, që jo vetëm je përvojnë dhe të zgjidhë të problemin, por merë më brapa dhe një, si të është një grupë tjetër të rinjë, të cilët nuk kanë eksperiencë, dhe ju a jep, ju a transmiton pa në një problem këtë eksperiencë, po për këtë punë, i jep edhe një farë shpërblimi, përveç që a i ka një satisfakcion shumë të matë moral. Oke,
Profesor, do doja të kalonim pak, me qenë se edhe minutat janë të reduktuara, tek fushata, se doja t'ju konsideroj si një kandidate, njësoj si gjithë tjerët, mos ju mbaj me hatër në raport me, edhe me pyetjet. Në fakt, kryeministri ka bërë një krahasim ose një montazh fotosh ku ju vë juve në një sfidë me Berishën. Regjia, nëse ka mundësi ta shohim, është foto numër 1 dhe ju, pra, për këtë duhet zgjidhë Tirana, thot kryeministri, për pikërisht për Lulita Bozën, Ajata Çomën apo për Sali Berishën. Në fakt, duke përfshirë dhe Berishën në atë që ai e quan pensionisti i së djathtës. E kemi gati, lutem regjia, foton? Po, ja, kjo është foto që besoj jo, e gjithë Shqipëria është njohur tashmë. 25 prill me kë fiton Tirana, thot Rama, jeni ju, zonja Çomo dhe Sali Berisha. Ju duket edhe një sfid mes jush dhe Berishës 25 prilli? Nuk se disë përta them. Unë kam ato mendimet e mija, Berishë ka të vetat, kush jam bushi më shumë mëndit elektoratit? Po. Fundit populli do votoj. Pa tjetër. Në fakt, besoj, jeni në djeni që kësa radhe ndryshe nga herët e tjera, do meret vesh edhe se sa vota votojmë për Lulita Bozën dhe sa për Sali Berishën. Kjo është një gjë shumë e mirë. Da e pyete, e shikoni si sfidë, për shumë, do ishit shumë e knaqë në rrasë e nesë do të rezultonit më shumë vota se Sali Berisha? E, të shi gjese ka yrë në garë, si thonë juve. Po të shi në garë, pa tjetër do që të fitosh. Pa tjetër, pa tjetër. Unë them këtë punë e vendosë a i që voton, dhe i që voton që shpobudi, dhe të qikoj që ka bërë njëri, që ka bërë tjeti, qëfar të të njëri, si do të përfajsoj ty atje në parlamentit, si do të përfajsoj, mua më kam provuar në një në parlament, pa tjetër. Por më kam provuar në gjithë jetën time, që unë jam njëri që nuk e japë shumë kolaj fjallën, ama po edhe ashtë fjallën do të qoj deri në fund, a që sa mundëm gjithmonë, se murit me kokë nuk i bjet asë njerë, që jam shumë e hapur, jam shumë e drejt për drejt, që kam punuar gjithë jetën me përkushtimin maksimal dhe me dëshurimet madhe për njerëzit dhe për të zgjidhur problemet. Ka një gjithë për këtë më njofin. Pasaj, le të votojnë. Do të votojnë kryetarë. Ata do votojnë. Ata le të votojnë. Do të pyes... Unë nuk kam dërmën të bëj një fushat, si që është bërë gjithmonë, që shaj njërin, shaj tjetër, s'ka nevoj. Njërzit i dishtë, i njofin. Nuk ka nevoj për sharjet. Që ju pyes për Sali Berishën, me qenë se këtë sfid nuk e vendosëm ne. Në fakt, përishë të vërtet, se vendosi kryeministri, a i që ju ka propozuar pra sfidën mes jush dhe Berishës. Që më qonë muat e këpyetja në raport me Berishën, që mendim keni? Se ju e njifri kam përshtypjen edhe para 90-ës edhe pas 90-ës. Berisha ka qenë një mjek shumë i mirë, kardiolog, shumë i mirë ka qenë. Pastaj ka drejtuar shtetin vite me radhë dhe kur drejton ke dhe të mirat, ke dhe të metat, se s'ka mundësi ti të kesh vetëm të mira, nuk diskutojt. Shi, njerëzit i kanë jetuar i ditë të gjitha, s'ka nevoj t'i përsërisun, për që t'i përsërisun? I din të gjitha. I din që në fillim, në fakt a i e pati një qik më të vështirë, për them sepse nga një sistem autoritar, që ishte gjithë ekonomie centralizuar hymë me njërë në ekonomin e tregut, dhe ato dy vitet e para ishte një qëroditje totale, ku bëdhe shkatrime që këto nuk dueshin lejuar, shkatrime të ekonomisë, të cilat akoma dhe sot për i vojmë këto pasoja, por nuk e njifë, nuk njifë mas regull dhe ekonomisë të regull, të flisim për demokraci, por nuk një demokraci e ka regullot e veta. Ska liri absolute asë njerë, se s'mund këtë liri për dika kur është në kurisë të tjetrit, kështu që pati këto oscilacionet ullje ngritje, por ka drejtuar ka që vite shtetin. Në një farë mënyre, ju e shikoni si një rival të respektushëm, si do që sa të duash gabim, për sështë puna ime që ti nëzirë, i kanë nëzirë historia që gjithë kaonë, ku ka gabuar, i kanë nëzirë, s'ka nevoj ti përsërisim prapa, dhe mund. Po, pa tjetër, dhe leta shojmë, dhe unë jam shumë kurios në fakt në 26 prill, kur nëmrojnë votat dhe do jetë një vot të shumë interesante, se për herë të parë ne do të shojmë sa peshon vlera e gjithë e sirit, dhe kjo, ndoshta kjo është risia e këti kodit, dhe besoj ju jeni dakord me është shumë dhe kërësën për para në siglin e partiz,
futëshin, do të thënë, votonje për partinë, por nuk e dinje kush ishin njerëzit që do të përfaqësojnë tyre në kuvend. Ata e vendosin partia. Kurse kështu, partia kanë nxjerr listën. Zoja Bozo, me emrat. Në këto 30 vite keni nuk ju e shpreh shumë mirë që nuk keni qenë pjesë as simpatie, po keni patur simpati për një forcë politike, dy kanë qenë fakt, PS dhe PD, se MSI më pas erdhi më vonë. Si ka qenë në një farë mënyrë përfshirja nga jashtë e Lulitha Bozës në politikë, se quhet përfshirje jashtë, kur ke një lloj simpatie për një forcë politike? Unë kam përkrahur gjithmonë atë forcë politike e cila ka qenë më reale në gjitha angazhimet që ka bërë dhe ka bërë shumë të tepër për popullin. Dhe në këtë drejtim, unë kam qenë më shumë me Partinë Socialiste. Në fillim ishim të gjithë me Partinë Demokratike. Themi atë që është se donin një përmbysje të atij sistemi. Po pastaj pluralizmi është që do lindin shumë parti dhe ne kemi shumë parti, po këto dy janë dy forcat kryesore dhe gjithë shtetet në përgjithësi kanë dy. Një që njëri është në pushtet, tjetëri bën oponencën, opozitën dhe pastaj bëhet rotacioni sipas votave që merr nga populli. Unë jam më shumë për socialistët se kanë bërë shumë gjëra të dobishme për kombin dhe për popullin. Dhe po të marrë vetëm për këto 8 vjeçar, nuk më marrë më përpara, ka bërë disa reforma që janë thelbësore. E para fillon me reformën administrative, ku ishin 310 bashki dhe komuna, që vetëm merrnin lek nga populli, nga taksët e popullit, dhe s'bënin asnjë punë, shumë pak punë, sidomos ato bashkitë vogla, që u reduktuan me nga 310, u bën 60, 61, 61. Ishte një transformim shumë i madh, që i dha mundësi që këto bashkitë e mëdha të shtetit kanë të shfrytëzojnë më mirë gjithë trurin që kanë në juridiksionin e tyre, kanë mundësi të thithin fonde nga projekte ndërkombëtare, ta zhvillojnë akoma më shumë qarkun e tyre, domethënë ishte një reform shumë e mirë. E dyta që ishte problemi i madh në Shqipëri, që kishte zonat e tëra, qytetet e tëra që s'paguani fare energjinë elektrike, konsumonin dhe nuk u detyruan njerëzit të paguajnë elektrikë, do më thënë energjinë, konsumove, pagoja, atë që ke. E treta, bëri reformën e pensioneve, që e thash pak më parë. E katër, të bëri reformën në arsimin e lartë. Ishte një reformë thelbësore, sepse lulzuan ka shumë universitete private, që vetëm shisnin diploma, dhe nuk nxirnin specialist, sa u bën një problem shumë shqetësues. Do më thënë, është si kur të shesësh malë skarco, nuk, do më thënë, jazuri frymën. Edhe plus që bëri, do më thënë, e buri në konkurencë arsimin publik me arsimin privat, me synimin kryesor që nuk mund të jesh të zhvillosh arsimin e lartë vetëm në fushën e pedagogjisë, do më thënë të mësimdhënës, po duhet të zhvillosh në përputhje me kërkimin shkencor. Dhe në këtë drejtim, disa nga universitetet private janë në pararojnë në krahasim me publikun. Bëri reformën tjetër që ishe shumë e rëndësishme për këtë, si thonë, reforma shumë të thella në zonën, në fushën e bujqësisë. Që dhe subvencionë, do më thënë, u futë programe të komunitetet evropian që jepin fonde për të zhvilluar ekonomi relativisht të mëdhaja, që të kalim nga bujqësia ekstensive në një bujqësi intensive, që prodhon gjithë vitin, duke siguruar farëra më të zgjedhura, shërbime më të mira, mekanikë bujqësore pa fund, dhe tash së fundi dhe me uljen e asaj të naftës, është prapë një ndihmë e madhe për bujqësinë. Dhe më thënë, ka bërë shumë reforma të cilat në fushën energjitikës që përfutë energjit e rinovushme që janë shumë të rëndësishme, si që janë këto, dhe fillojnë të shi panele djelore e tjerë. Në fushën turizmit, turizmi është një nga degët ku ne akoma s'kemi arritur. Dhe më thënë, janë reforme që kanë nisur, kanë filluar të japin rezultatet e para, po do të japin akoma shumë qofse do punohet më mirë. Edhe në qofse do të lihet, të vazhdohet, se kemi dhe një gjithë të keqja. Nuk e kemi vetëm ne, ka gjitha ndej, do më thënë është kjo, që 5.000 vjetë për para, ku e kam parë në Egjipt, kur kam qenë,
që kushdo që vjen në pushtet, do që të minimizoj dhe t'i barazoj me zero ato të pararësit vetë. Nuk është normal. Nihilizmin e kemi. Nuk mundet, duhet se zbën ti, në qofse i pari, para te, ka vën dy tula, ti mbaj të dy tula, mos i fshi, mos i zhduk i hithë, po vën mi këto dhe të satë tjera dhe ngrije ngrehinën. Me qëse, kemi dhe, kam dhe dy pyetje, profesoresh. E pyetje e parë lidhet me një farë mënyrë një lloj sulmi që ju ka ardhur nga le të themi nga oponentët, kundërshtarët e djathtë, qofshin këta analistë apo qofshin politikanë, për një lidhje, një asosim që ju bëjnë figurës suaj me Kongresin e Partisë Punës, që më pas u shndrua në Partisë Socialiste në vitin 91 dhe ku ju, si pas tyre, keni qenë kundër shëndrimit të PPSH-s në Partinë Socialiste. Cila është e vërteta? E vërteta është, e kam thënë dhe një dy... Keni qenë në atë kongres? Edhe një dy, tre televizionë, po e thënë dhe këtu ke juve. Unë nuk kam qenë në asë një kongres partije. Në asë një, s'kam qenë delegatë, se duhet e shë delegatë që shkosh në kongres. Në asë një. Ju pyetë se unë dëgjova nga një kandidat i PD-s këtë fakt, duke marrë si një pikë të dobët tuaj. Ajo fotografi që kam bërë, se kam bërë një montazh atje, është një montazh, nuk diskutohet. Unë nuk kam qenë asë një kongres të Partisë Punës, hapen në arshivet dhe shikojnë se dijen kush ishin delegatët. Shumë e thjeshtë. E para, dhe në basi ndroj emrin Partije Punës, unë nuk kam qenë asë një parti politike. Në asë një, asë në PD, asë në PS, asë në PR, a ku di unë se sa jam bërshumë. Në asë një parti politike. Dhe jam njeri i pavarur, jam specialiste, thonë që jam specialiste e mirë, mundohem me mishe me shpirt, të japën të mirër. Pyetje e fundit, profesoresh, se besoj, ndoshta do kemi mundësin edhe para 25 prill, ta kemi edhe një bisedë tjetër, por pyetje ashtë që është thelbësore për ju në raport me kryeqytetasit që na ndjekin. Pse duhet ju votojnë në 25 prill? Unë kam, janë të takimit e para në përmjet televizionit, të me drejtën, se të shi edhe në moshën që kam, unë shpim shpiri, nuk shkoj, dhe të koha e pandemis, na i ka kufizuar këto takimet, po unë kam disa, në mëndit një me disa objektiva që lidhen e para njerë me qënë se e thama të për pensionistët, mos të përsërisë, me qënë se unë jam e fushës ndërtimit, unë të bëj maksimumin e mundshëm që ndërtimi të rifutet në fushën që ka qenë shumë i disiplinuar me regula, me kushe teknike, të ashtë i themi kode, pa i ne kemi fjallë në Shqipë, kushe teknike, që ofë në projektime në gjitha, do më thënë, të mundohemi të ringram, jo si që kanë qenë, po një, dy institucionit janë shumë të rëndësishme, njerë urdrin e inxinjerit, për cilin janë mbledur inxinjerët, e kanë diskutuar, e kanë bërgati projektin, e kanë dërguar, por nuk ka e cërë më tutje, që të marri fund është në urdrin në ligjin e përgjishëm për profesionet e lira. është dhe urdrin inxinjerit. Pastaj, ka shumë rëndësi që të kryojt një, po themi, o institut, ose një institucion, me shumë pak njerës, s'ka nevoj të këtë shumë njerës, me shumë pak njerës, të cilët të bëjnë bile duhet t'jenë dy të tila, një do t'jetë si puna ajka e specialistve tanë që do t'a ketë këshiltar kërësor gjdo qeveri dhe institut nuk duhet të shkrijet. Erdi e majtë, erdi e djatha është një institut profesionistësh që japin vetëm mënd qeverisë se qëfar duhet bëjë dhe një tjetër që duhet meret me këto standartet. Se standartet janë evoluojnë gjithmonë, se esën teknologjia. Këto i kam detyrime për fushën ndërtimit. Kam detyrim për të rinjt, sepse është një këshu, për e themë si, mund të themi dhe plank, që e kanë mëndë një gjithë për t'i kur jashtë, që nuk është normale. Dhe kjo fillon që nga momenti që i riu zgjedhë profesionin, baron shkon dhe mesë, dhe zgjedhë, qëfar dhe bëjt në jetë. Dhe profesion mund t'jetë, ose një profesion i cili i e bukë gjithë jetën, që është një zanatë, hidraulik, elektricis, zrukëtare, ku dihon që janë shkollat mesme e profesionali, që janë shumë e mirë, dhe kjo ka filluar, dhe për esën mirë, për kush dhe mbaronat arsimi profesionali, të gjithë kanë gjithë punë. Dhe dyta është që në momentin që i riu dhe familje e ti, se i riu 18 vjeqë është, po duhet të ketë në mbështetin e familjes, duhet të studioj tregun, dhe më thënë të marri veshë, qëfar kërkojt në treg, cili specialitet është e që kërkojt, po që ta bëjtë studim,
organet qendrore, qeverisja qendrore, duhet ketë një plan të zhvillimit afatgjat të vendit. Po i cili nuk hidhet poshtë kur vjen tjetri. Do të thonë ky plan afatgjat është ka marrë mendimin e gjithë specialistëve. Dhe thotë Shqipëria për shembull për 20 vjetët e ardhshme 30 do të zhvilloj turizmin. Këtë dhe ti e di tash që këtë turizmi futen ndërtuesit, futet ata të shërbimeve, futen hidroteknikët, futen inxhinierët, futen ku diun kush futen ekonomistët. Gjithë, do të thonë kush janë ata që e zhvillojnë këtë degë. Dhe pasaj të bëjt zgjedhja, sepse të shti, më përpara, s'kishe probleme. Po. Pse, se ishe zhëgje e planifikuar. Planifikuar. Dijesh që kaq ka nevoj industria, kaq inxhinier mekanik do futen, për inxhinier mekanik, hiqe ato skartë sa do jenë, dhe ata gjithë i kishin sigurar punën. Të shti, s'ka, se cilë zgje vetë. Në fakt, është një pikë shumë interesante, sepse nëse ka patur një pikë të dobët e majtave të djathtë në pushtet, ka qenë mungesa orientimit se ku do shkojë ekonomia shqiptare. Kështu që më vjen shumë mirë që e dëgjoj dhe juroj shumë suksese në këtë fushat. Dhe besoj të takohemi sërish, deri në 25 prill. Të shpresoj. Faleminderit. Faleminderit juve që më ftuat.